Strukturat e bashkisë Gjirokastër vazhdojnë pastrimin gabimësia dhe mbetjet urbane të mjediseve publike në qytet. Aktualisht përpunohet në zonën e pazarit karakteristik për sistemimin dhe pastrimin gabimësia të rrugëve të brendshme, sheshave dhe mjediseve të përbashkëta midis pallateve. Ndërhyrje të tilla për mirëmbajtjen e mjediseve dhe sipërfaqeve të gjelbërta u kryhen edhe në zona të tjera të qytetit. Jemi duke pastruar qytetin. Këtu është dhe një rrugë nacionale që kalojnë turistët. Gjithmonë kemi punuar në çdo lagje. Aktualisht ndodhemi për të ish pallati pionierit, në që ndodhen lagje me qite. Punojmë me pastrime këtu. Këto pemët e egra, të cilat kishin zaptuar muret në bajtë se këshu, i kemi pastruar, i kemi bërë. Kjo punë bëhet për një ambient sa më të pasër. Dhe në një kohë që ne vemi në sezonin turistik, do t'i bëjmë në çdo cep të Gjirokastrës, në çdo lagje, në çdo mos këto ku janë muze, do t'i bëjmë patjetër. Për një territor sa më të pastër, ky aksion do të shtrihet edhe në zonat rurale.